Landi, ti në Lazarat je lindur, je rritur dhe ke kaluar një pjesë të fëmijërisë tënde. Marrëdhënia tënde me Lazaratin në është një marrëdhënie që neve po na habit. Në këtë pjesë të fushatës, neve shikojmë një dashuri shumë të madhe nga fshati Lazaratit për ty. Kemi pothuajse 2 orë që po përpiqemi ta bëjmë këtë intervistë dhe është pothuajse pamundur që neve ta zhvillojmë në një mënyrë normale. Marrëdhënia ime me Lazaratin është shumë e fortë. Shtrihet që nga familja ime, unë kam lindur Lazarat, këtu kam familjen time, kam të afërmit e mi, këtu kam një pjesë rëndësishme të jetës time, kam marrë edukimin fillestar, që nga kopshi deri në mbarova 80-vjeçare. Ka qenë një edukim që për mua ka ngulitur fort bazat e dijes për të ardhmen, të shirën për të qenë dikushi I arrir me merit dhe me përpjekjet e tij, sepse ne këtu kemi pasur dy lloj edukatorësh që kanë qenë realisht të shkëlqyer. Edukatorët e parë, tanët, ata që kanë ngulitur dashurinë për lirinë, kanë qenë prindit tanë, gjyshërit tanë, të cilët kanë pasur një raport vërtet të shenjtë me lirinë këtu në Lazarat specifikisht, sepse atë dëshmoi dhe marrëdhënia që patën me regjimin komunist, ku dihet botërisht Lazarati nuk u nënshtrua kur, po dhe regjimi nuk I fali kur. I burgosi, I internoi, I pushkatoi, ju hoqi të drejta dhe liritë që për arsimim dhe kështu me radhë, dhe kanë qenë në atë periudhë shumë të pak të ata që janë arsimuar, kanë kryer arsimin e lartë, por ama kanë qenë shumë cilësorë, sepse që të merri një bursë të lartë në atë kohë, pra një drejtë studimi në kohën e regjimit komunist, duhet ishe vërtet më I miri I të mirëve. Edukatorët e dytë të mi kanë qenë prindit e mi, kanë qenë gjyshrit e mi, të cilët në edukuan jo vetëm me regullat, se si ne të respektojmë veten, të duam jetën, familjen, njerëzit, por mbi të gjithat edhe për krijimin e atij raporti, individ shtet, individ para, individ biznes, por mbi të gjitha na kanë edukuar edhe me faktin se si të bashkëtojmë edhe me të ndryshmit. Bje fjallën, Lazarati nga njëra anë ka minoritetin grek, pra në djatën e vetë, që është fshati Derviçan, dhe në të majtën e vetë është Gjirokastra. Po thuaj se janë kulturat ndryshme në kjo e Lazaratit. Me gjithë të harmonia midis Lazaratit dhe fqinjimet vetë, ku do, jo vetëm me këto që përmënda, por në gjithë qarkun e Gjirokastrës, në gjithë këtë loj apsire ku ne jemi sot dhe zhvillojmë aktivitetin tonë politik, ka qenë e jashtëzakonshme. Lazarati sot, siç e shikoni ju, është gati në një mjerim, sepse pas veprimeve akteve që bëri qeveria shqiptare që në emër të luftës kundër kanabisit të shkatron dhe gjithë strukturën sociale të Lazaratit duke e shpërbërë atë, ka bërë mbi të gjitha edhe një akt dhe një krim edhe me përmasa, do me thënë, komtare, sepse Lazarati luan ekuilibra të rëndësishmë në rajon, dhe ka qenë një fuqi ekonomike, nuk flas për momentin e kanabisit, por duke qenë se është një popullsi e madhe, ka dhënë dhe ka marrë në aspektin e tregtisë, të sipërmarrjes, të biznesit. Këtu jetojnë banorë, të cilët janë njerëz që jetojnë me diesën e ballit. Zhvillojnë blegtorin, zhvillojnë le të themi në një farë mënyrë edhe tregtin. Ka tregtarë të mirë në Lazarat, ka tregtarë të mirë në Lazaratin që janë në Tiranë. Dhe mbi të gjitha ka një dëshirë shumë të madhe për dijen, për arsimimin. Ka një brez të ri I cili është shkolluar në Shqipëri, në universitetet e më të mira të Tiranës, por shumë prej tyre janë shkolluar edhe jashtë shtetit. Kanë marrë tituj, grada, janë të integruar në shoqërinë në Evropë, me mjek, me inxhinier, me arsimtar e kështu me radhë. Ajo që duhet të them tjetër është që Lazarati ka një diasporë të shëndetshme, diasporë që jep kontribut si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në Itali, në Britaninë e Madhe, në Greqi e kështu me radhë. Ti gjimnazin e ke mbaruar te shkolla Pandeli Sotiri. Por në ditët që e gjejmë sot Pandeli Sotirin gjithashtu dhe konviktin e Gjirokastrës është pak për të ardhur keq. Mund të më thuash diçka më shumë çfarë do ndodhi me ardhjen e pushtet, cili do jetë reagimi pushtetit për njerëzit e larguar, për shkollat e shkatruara? Jemi në kushtet kur vëmendja ndaj shkollave të mesme, kryesisht në çështjen e investimeve të laboratorëve të këto, nuk është më ajo që ka qenë në kuptimin e predispozicionit pedagogjik, edhe të vetë trupës pedagogjike, pavarësisht se ka mësues, vazhdon ende të ketë mësues shumë të mirë,
Shkolla pedagogjike është një shkollë e cila ka nxjerr breza tër mësuesish, të cilët e kanë ndihmuar arsimin, zhvillimin e arsimit shqiptar. Një pjesë e mirë e kolegëve të mi që kemi mbaruar këtë shkollë janë larguar nga Shqipëria, ishte brezi i 90-s dhe pjesa tjetër pastaj janë larguar në vitet e fundit ku shikojnë që fëmijët e tyre nuk i kanë më kushtet për të studiuar dhe për të arritur ato rezultate në dije që kemi arritur ne në atë kohë. Pavarësisht ideologizimit që ka qenë shkolla, shkolla ka qenë serioze realisht. Por investimet pasaj, mungesa investimet pasaj në konvikte, është për të arru keqë sepse shumë mirë mund të organizoj jeta e nxënësve pasi është një mbres e veçantë dhe një moment shumë i rëndësishëm në jetën e tyre. Ajo që duhet të themun është kjo që me ardhjën e Partisë Demokratike në pushtet, do të jemi në të tjera kushte lidhur me arsimin, pasi do të ketë një reformë të thellë dhe buxheti i shtetit do të rritet të paktën edhe me 2% tjera në raport me atë që ka qenë për të financuar dijen, arsimin, kulturën e kështu me radhë. Do të jepet shumë rëndësi laboratorëve dhe mbi të gjitha stazheve të nxënësve, sepse pa këto stazhe nuk mund të bëjmë një lidhje organike midis dijes dhe profesionit. Kështu që ridimensionimi këtyre i shkollës, i dijeve kështu me radhë, do të jetë ai që do të përcaktojë në fakt suksesin ose dështimin nesër në reformën arsimore që do të kryej Partia Demokratike. Në programin e Partisë Demokratike, universiteti do të zënë një vend të rëndësishëm. Së pari, do të anulohet ligji mbi arsimin e lartë dhe do të riformulohet një ligj i ri në dialog me studentët, në dialog me qytetarët, më fal me prindërit e tyre, në dialog me trupën pedagogjike, pra me pedagogët dhe njëkohësisht do të jetë një ligj i cili do ta futi marrëdhënien e studentit me universitetin në një dimension të ri. Ajo që duhet të theksoj tjetër në programin e Partisë Demokratike është angazhimi që ka Partia Demokratike dhe qeveria e saj e nesërme lidhur me financimin e shkollës ose të universitetit për studentët. Për të gjithë ata studentë të cilët i kanë të ardhurat më pak se 640.000 lekë të vjetra, e drejta e studimit do të financohet nga shteti. Për ata studentë të cilët i kanë të ardhurat tyre deri në 780.000 lekë të vjetra, do të jepet nga shteti një bursë, le të them, një gjysmë bursë. Pra, është një program social mbi arsimin e lartë dhe mbi të gjitha do të rritet cilësia e mësimdhënies duke pa e zbeur konkurrencën midis privatit dhe publikës, sepse në demokraci, i cili është një sistem lirie, qytetarët duhet të zgjedhin se ku duhet të studiojnë vetë ata. Në anë tjetër do të liberalizohet pranimi në universitete në formë tillë që të jepet shansi të gjithëve që të studiojnë, është më mirë që të studiojnë se sa të largohen. Perioda e stazhit pasaj është një moment shumë i rëndësishëm dhe stazhi për një numër të caktuar studentë shumë të lartë do të jetë me pagesë nga ana e qeverisë. Kështu që arsimi i lartë do të marrë një kuptim të vërtetë dhe do të mendojmë dhe shpresojmë që të rritet në cilësi, por nuk mund të pretendojmë një arsim të lartë cilësor nëse nuk fusim, le të themi, të kryejmë një reformë të rësore në gjithë sistemin arsimor që nga parashkollori dhe pastaj deri në arsimin universitar. Do të jetë një reformë shumë komplekse, një reformë e cila do të hapi dimensione të reja për studentët, por edhe do të krijojë një, le të themi, një autonomi të vërtetë të universiteteve në raport me pushtetet e tjera. Landi, ndërkohë që në të gjithë Shqipërinë buset e Enver Hoxhës ishin rrëzuar, në Gjirokaster mund të themi që Enver Hoxha qëndronte akoma këtu. Juve keni qenë pjesëmarrës në një ndër organizatorët e protestës së vitit 90. Më trego diçka më shumë në lidhje me çfarë ndodhi ato ditë. Në 20 shkurt në Tiranë u rrëzua busi i diktatorit Enver Hoxha, ndërkohë që ne si student të Gjirokastrës ishim po bëshim gati të hynim në grevën e urisë sepse ende nuk kishim asnjë përgjigje nga drejtuesit e lartë të qeverisë komuniste në atë kohë për kërkesat që ne kishim bërë dhe ishim solidarizuar tërësisht me kërkesat e studentëve të Universitetit Tiranës që gjendeshin në grevë urie. Ata as kërkonin as më shumë as më pak vërsesa dekomunistizimin e Shqipërisë, largimin e të gjitha simboleve të diktatorit komunist Enver Hoxha dhe heqjen e emrit të tij nga Universiteti i Tiranës. Dhe situata natyrisht ka qenë shumë e agravuar në atë periudhë. Rrëzimi i busit diktatorit në 20 shkurt në Tiranë bëri që të rrëzoheshin edhe monumentet e tjera si në Shkodër, në Elbasan, në Korçë, kështu me radhë. Ndërkohë që këtu në Gjirokastër
nuk ndodhi një gjë e tillë. Qytetarët këtu ishin përgjithsisht të friksuar, por edhe regjimi e kontrollonte këtë qytet. Ishte militarizuar ky qytet dhe u mendoj që Ramiz Dalisi duhej që busti diktatorit të Enver Hoxha Gjirokastër të mos prekej, sepse pa që kishte një numër të jashtëzakonshëm konservatorësh komunistë, të cilët kërkonin me çdo kusht rehabilitimin e figurës së Enver Hoxhës dhe kthimin e bustit të tij në vendin ku ishte rrëzuar në Tiranë. U bë dhe një lëvizje në shkollën e bashkuar, ku ushtarakët e kërkuan që ta vendosin me zor, me dhunë, për dhunshëm, ta rivendosin busin e diktatorit në Tiranë. Pati dhe të vrarë në atë periudhë, ndërkohë që këtu në Gjirokastër, i vetmi akt që ka lidhje me monumentin e diktatorit ka qenë heqja e busit madh që ne si student kishim në hollin e universitetit, të cilën e kryem atë në ditën e fundit, pra në datën 20-21 shkurt. Juve patët e një përplasje që atë kohës që bërët këtë veprim? Kemi pasur një përplasje me vullnetarët e Enverit, sepse në datën 12 shkurt u kryua shoqata e vullnetarëve të Enverit në Berat, komunisti Hysni Miloshi. Dhe kjo ushtri, pastaj me përkrajen e gjithë, le të themi, strukturave të partisë punës, por edhe sigurimit shtetit, në pothuajse në gjithë Shqipërinë. Kudo në çdo fshat, në çdo kooperativë bujqësore, në çdo ferm, në çdo divizion ushtarak e kështu me radhë, krijoheshin këto celulat e vullnetarëve të Enverit dhe në datën 22 shkurt, jo në 21 që ka qenë pushim, në datën 22 shkurt ku ne studentë kemi qenë në një dialog për kushtet tona me drejtoreshën e përgjithshme të arsimit të lartë zonjën Makbule Çeço që më vonë erdhi deputeta në Gjirokastër nga Partia Socialiste. Jemi sulmuar nga vullnetarët e Enverit, cilët bën një miting të madh në sheshin 18 shtatori dhe aty u dhunuan rëndshëm student, pedagog dhe rikthyen edhe një herë në vendin ku kishte qenë monumenti i Enver Hoxhës, të cilën ne e rihoqim pas disa ditësh. Mirë po, monumenti i Enver Hoxhës këtu shërbeu më vonë si një pelegrinazh për të gjithë enveristët e Shqipërisë, të cilët vinin këtu, vizitonin shtëpinë e Enver Hoxhës, vizitonin monumentin, qanin, luteshin, vendosnin lule. Ka qenë një situatë tragjiko-komike, por që kishte brenda edhe element dramatik, por pse jo edhe element tragjik. Të shikoj një popull ajtë varfër, më të varfrit të Shqipërisë, më ata njerëz të cilët i ka përdorur gjithmonë diktatura, ashtu siç i përdor edhe sot le të themi autoritaristi Edi Rama, i cili me nëpërmjet të varfërve kërkon që ti mbaj ata të shtypur, duke krijuar atyre iluzionin në mendjen e tyre që socializmi që ai po ndërton është ajo që i duhet këtij vendi dhe ti thjesht i ket numra elektoral për t'i shërbyer pushtetit apo mandatit të tij, ashtu siç bën tani për të rimarr një mandat, për të rimarr një mandat tjetër që s'ka që duhet as vetë Dinamës dhe as shqiptarëve. Në këto kushte doja të thoja që të përfitoja nga rasti që edhe pak ditë ka ngelur nga zgjedhjet, u them qytetarëve shqiptarë që përpara se sa të votojnë në datën 25 prill, ata duhet të marrin analizë programin elektoral të çdo partie politike, të kërkojnë llogari e Dinamës dhe deputetëve socialistë ose kandidatëve socialistë se çfarë kanë bërë në këto 8 vite për të rritur miqënien e tyre, çfarë kanë bërë ata për të rritur ekonominë e këtij vendi, çfarë kanë bërë ata për të përmirësuar reformat sociale në këtë vend. E nëse ato reforma qytetarët i prekin që janë të arritshme, janë të suksesshme, le të votojnë. Ama nëse qytetarët le të votojnë për Partinë Socialiste, por nëse qytetarët kanë humbur shumë këto 8 vite, aq shumë sa që janë larguar pjesa më e madhe e Gjirokastra po e vuan këtë nga dita në ditë, pra largimin masiv të qytetarëve jo vetëm në qytet, por edhe në fshatrat përreth, ka një arsye të madhe. Është papunësia, është korrupsioni i lartë, është mungesa e drejtësisë, është mungesa e investimeve. Në Shqipëri ka mungojnë prej vitesh dhe investimet e huaja. Kështu që mandati i tretë i Edi Ramës i duhet vetëm Edi Ramës dhe klanit të vet kriminal o mafios për të restauruar regjimin e tij. Dhe kur them për ta restauruar, për të konsoliduar edhe njëherë pushtetin e parasë të tyre dhe të japin siguri vetes nëpërmjet asaj që e quajnë reformën drejtësi, që të jenë nesër të paprekshëm edhe në rast se do t'ju duhet të lëshojnë pushtetin. Prandaj dita 25 prill nuk është një loj fëmijësh, është një akt i rëndësishëm historik për të ardhmen e Shqipërisë, sepse jemi gati në nivelin e 92-shit, 90-92-shit, kur do të marrim rrugën e lindjes apo të perëndimit për të instaluar demokracinë. Dhe fundit që kam për të thënë është kjo. Ju bëj thirrje qytetarëve të qarkut të Gjirokastrës që në datën 20 të votojnë numrin 9 dhe të jenë të bindur se programi që ka Partia Demokratike
do të jetë programi I rimëkëmbjes, do të jetë programi që do të nxjerrë përfundimisht nga varfëria, do të kthejë shpresën dhe besimin se Shqipëria do të bëhet dhe do të jenë të bindur që me kryeministër Lulzim Bashën nuk do të zhgënjehen.